Mishtë Reza Dili, ja ku jemi përsëri bashkë në transmitim të drejtë për drejtë. Në këtë material që do të ndjekim pas pak, do të futemi në botën e serenatës korçare. Kolege jonë Matilde Zaimi ka përgatitur një material shumë të këndshëm që ju ftoj ta ndjekim bashkë. Më mungon, por që dashur më mungon, rrugët shtruar me kaldra, bora që dimërit nuk pushon, dhe tjegullat gati në tëra. Por një qofë si ti, salon dhe ka rëda, spate e magji, kërbesë e dhe. Por një qofë si ti, salon. Të tregosh për serenatën korçare është njësoj sikur të duesh të tregosh një ëndër që e ke parë në një natë maji, kur protomamaja ka çelur te pragu i portës dhe hëna ka dalë si një perëndesh mbi frontin e blerë të malit të Moravës dhe përzierë rrezet e saj të arta me lulet e erkëndshme, kurse zëri i bilbilave me jonet e veta e shpije shpirtin në lëndina prallore. Këtë pesazh të krijojnë serenatat korçare, duke i sjell Korçës në kujtesat të që e bën të quhet qyteti i serenatave. Originaliteti i serenatës korçare është i padiskutueshëm dhe ka të bëjë me rolin që ajo luajti në botën shpirtërore korçare. Për hir të së vërtetës, duhet pranuar se mjaft nga serenatat e krijuara e të kënduara në fund shekullit 19 dhe në fillim të shekullit të 20, kanë qënë imitimet të serenatave të huaja, jo vetëm të qefelonis në Greqi, por edhe të serenatave italiane dhe spanyole. Është meritet rinjve korçar që e përqafuan të parët këtë risit të muzikës e letë evropiane në vëndin tonë, duke i rënë në dorë trifletore me tekste serenatash të shkruajtura nga serenatisti Sotiraq Mite. Originalitetin e saj serenata korçare, në ndryshim nga këngët lirike, e ka edhe tek vëndi interpretimit. Serenata është krijuar për të kënduar në rrugë, në skenën natyrore, në një dritare apo balkon dhe detyrimisht kur bie mbrëmje. Këngëtari i serenatës, i mbështjell nga velloja e natës dhe misteri, është i dashuruari poshtë dritares së të dashurës, e cila ka një emër të përveçëm. Apoteza e serenatës është lëvizja e lehtë e perdes së dritares, që zvendëson duart rokitjet dhe drithërimat e sallës. Serenata është shumë modeste edhe për instrumentat muzikore. Asaj i mjafton një mandolin apo kitar. Në fillimet e saj i mjafton të vetën fylli. Pas qastit e ekzekutimit të saj të parë, premierës nën dritare, serenata fiton qytetarinë e saj për të kënduar në rrugë, gosti, në dasma e kudo. Serenata korçare gjatë ekzistencës së saj afro 150 vjeçare, numëron 7 breza serenatistësh. Në Korçë janë të zakonshme familje që kanë pasur nga 2 apo 3 breza serenatistësh. Një nga këto familje të vjetra këngëtarësh është dhe familja Bimbi. Ata këndonin familjarisht me burra dhe gra, zakonisht në obor apo në shkallë të gurta të shtëpisë të tyre, në qendër të qytetit, te lulishtja e Themistokli Gërmenjit, që njihet edhe si një nga qendrat burimore më të hershme të serenatës korçare. Të moshuarit tregojnë edhe sot për atë traditë të bukur që kishin në rininë e tyre të largët, për të mbledhur e për të kënduar tokë në pare, ashtu siç e quajtë më vonë edhe shoqëri. Çeli e tja,
ata mblidheshin për të kënduar dhe për të argëtuar, duke ja shtruar me të gjitha të mirat, me sebeb dhe pasebeb. Këndoni në dasma dhe fejesa, për të kremtuar ditët e emrit, këndoni në kodrat e qytetit, tek kafineja e Shetros, tek lokal Panda dhe mbi të gjitha, atje ku e kishte lezetin e saj serenata, në ndritaret dhe balkonet e vajzave të dashuruara, apo bukuroshave korçare të adhuruara. Kjo traditë e bukur e miqësisë dhe gëzimit kolektiv, e sebepeve dhe e piknikëve, mbeti një traditë e serenatistëve të gjithë brezave në vite. Këngët kushtuar Korçës janë serenata të vërteta dhe të merituara për këtë qytet, që jo më kot, atëherë nuk ishte lulëzuar serenata, u quajt dhe Parisi i vogël. Dashuria korçare kalonte sokakëve të qytetit me kitarin e hedhur në supë, duke rënitur zizëllimat e telave të saj të argjendëta mbi kaldrëm. Grupi i serenatistëve, i veshur si për ditë të kremte, si dhëndur me shamiçkën e bardhë në xhepin e vogël të xhaketës, këndonin serenatën më të re. Dashuria korçare këndonte himnin e vetë pavdekshëm, serenatën. Femrat serenatiste. Emancipimi që solli serenata në jetën e qytetit përfshiu edhe femrat korçare, të cilat nuk qëndruan vetëm duke dëgjuar këngët e dashurisë pas perdes së dritares, por i krijuan dhe i kënduan dhe vetë ato. Serenata është i qelqë ku brënda saj rreth një zemër e kristalt, ka thënë e para serenatiste korçare Spanja Pipa. Spanja që ishte me fatë, sepse vinte nga i familje që dashuronte muzikën, ishte nga të parat vajza që u ngjit në skenë dhe këndoi serenata para publikut korçar. Vajzat korçare i kanë kënduar serenatat në mjedise të shtëpisë, apo edhe në dasma për qefet e tyre. Gjithashtu i kanë krijuar brenda mureve të shtëpisë dhe po atje i kanë kënduar dhe dashje pa dashje janë bërë pronë e grupeve të serenatistëve të qytetit. Këngëtarët të tjera të serenatës dhe që vazhdojnë të interpretojnë akoma janë dhe Eli Fara, Lazarella Deti, Mimoza Paraveli, Ermira Kola. Nuk mund të lihet pa përmendur Ermira Babaliu, aktualisht në emigrim në SBA. Ajo jo vetëm e ka kënduar me shumë pasion serenatën, por është pikërisht kjo këngëtare që e cila në dekadat e fundit të shekullit të kaluar, kur bibilat e serenatës u detyruan të heshtnin, të këndonin në përrug, që i mbajti të freskëta serenatat me koncertet e saj. Serenata që kishte qenë për dekada me radhë një stoli e mbrëmjeve korçare, një sonat hënore, shpallë e ndaluar se prishte gjumin e qytetarve, të vajzave që nuk dukeshin të shqetësuara, sepse shumë prej tyre punonin në turnet e natës. Serenata të përrug dhe obore ishin bërë të padëshiruara për pushtetin e ri. Bilbilat e serenatës dal nga dal heshtën, nuk u dëgjuan në përrugët e Korçës këngët e tyre. Serenatat këndoheshin vetëm në mjedise të mbyllura. Serenatistët e atyre vite kujtojnë se ata nuk guxonin të dilnin me kitare rrugës, i mernin dhe i mbyllin për një natë në polici. E vërteta ishte se serenatat i pëlqenin shumë udhëheqësve dhe militantëve të partisë, sidomos korçar, por ato i këndonin në rrethe të ngushta. Ky qëndrim i egër e përshpejtoi venitjen e parakoshme të serenatës në Korçë. Tani kjo gjini muzikore nuk më të krijohet më si dikur, me gjithë dëshirën e mirë dhe nostalgjinë që kemi për të. Ajo e mbylli ciklin e vetë
dhe atë mision historik të emancipimit shpirtëror, imitime shoqëror që pati në vitet e kaluara. Megjithatë, kanta autorët e serenatës korçare bëjnë përpjekje dhe tyre për inovimin e saj, duke që në kërkim të ati kufiri që du të bënd të formalisht serenatën brënda kërkisave të gjinisë saj. Por shkëputje e serenatës nga sfondi i saj tipik nga skena e rrugës, po e shpijet drejt gjinis tjetër, këngës lirike, dhe në gjitët të skenë jo në ndritaren apo balkonin e vajzës. Serenatës tani i mungon ritmi i trokitjeve të një zemre, që rehe e lumtur pas perdes ndritares, duke ndjerë veten një përëndesh, së cilës i kanë rënë gjunjë dhe i betohen për adhurim të përjetëshëm. Më mungon, por që dashur më mungon, rrugët shtruar me kaldra, bora që di më ritmë të pushon, dhe tjegula gati në tëra. Por mi qofsi ti, salon në karëna, spate e margji, kërben së e dhëna. Por mi qofsi ti, salon të karëna, postovale me së plot që qi, Shpita